Propozimi i kryeministrit Edi Rama për paketën antishpifje shihet nga analisti Mentor Nazarko si e nevojshme për të vendosur ndarje mes të vërtetave dhe gënjeshtrave. Brenda vërtetave të mëdha sa i mal, ka fije gënjeshtrash apo janë asjeta, dhe në gjykimin tim, nga këndvështrimi interesit publik, kjo situatë duhet disiplinohet edhe ligjërisht. Liria shtypit është një drejt kushtetuese, por është paqe vërtet se dinjiteti njerëzor është gjithashtu një element i mbrojtur kushtetueshmërisht. Por analisti Roland Lami ka një mendim ndryshe duke shpjeguar se për kryeministrin nuk është primare betejë me shpifjen. Një thjesht një zhvendosje, vëmendje, por nuk shoh një produkt edhe nëse merret akti në fjalë, pasi rregullimet dhe formalizimi nuk bëhen nëpërmjet ligjeve, por janë shumë më komplekse çështjet. Duhen instancat që kanë për detyrë të ushtrojnë kontrollet, kanë parë sustatim taksat, inspektorati i punës, AKEP-i. Gjitha këto vjen në brazda siç duhet media, nuk vjen ky rregullim thjesht dhe vetëm i ligj. A e frenon paketa antishpifje lirinë e shprehjes? Analistët Nazarko dhe Lami edhe në këtë pikë kanë pikpamje të ndryshme. Liria e shprehjes ka marrë një shfrenim të jashtëzakonshëm, edhe për shkak të faktit që kjo që sot është qeveri dikur ka qenë opozitë. Edhe kjo ka përdorur apo ka shpërdoruar të njëjtën liri shprehje. Duke cënuar dinjitetin e individit. Të krijohet përshtypja sikur ligji do bëjë një censur, po gjykoj për sa kohë parametra të tjera nuk janë, ky ligj as ka efekt, pra as rregullon as prish gjë. Thjesht është një ligj, kaq që do mbetet letër. I datuar në një kohë caktuar, i diskutuar në një kohë caktuar dhe kaq. Sepse ky ligj është kthyer pas here. Është gjithashtu një fake news. Sa kaq nuk dihen ende detaje se çfarë do të përmbajë paketa antishpifje, për të cilën është duke punuar një grup ekspertësh në kryeministri.